Ministri punve të brendshme Gjelal Zveçla ka njoftuar se këtë të ejnë të në Zveçan i alarguar bilë ilegale me simbole dhe imajët të diktatorve dhe agresorve serb. Tek se ka njoftuar për rastin, Zveçle ka thënë se simboli i vetëm i sërbis brenda shtetit të Kosovës, të të jetë ambasata e saj në Prishtin. Sot në Zveçan, i alarguar billboardet ilegale me simbole dhe imajë të diktatorve dhe agresorve, të cilat janë të papranueshme në Republikën e Kosovës, ka shkuar minisi në Facebook. A i më tej ka thënë se Republika e Kosovës është e përcaktuar qartë për vlerat demokratike dhe orientimin e Euratlantik të saj, ndërkaj si institucione beden të përgushtua për endin dhe ligjin dhe zbatimin e kushtetu shmëris në shto pjesë të vendit, këto bilbordet dhe imajët të fashisve dhe agresorve si Vladimir Putin dhe kundoshtarve të shtetit ton, nuk do të gjinë vend në shtetin ton, ka shtuar zveçla. Dryshe, në këtë billboard ilegal, në mesin e disa figurave ishën vendosur dhe fotografia presidentit të Serbis, Aleksandr Vucic,